Jam dakord me avokatin, por jo me prokurorin. Mahmuti ka njohuri për situatën me nusën time. Ka marrë kërcënime dhe mesazhe në telefon. I kam thënë nusës mos u mërzit për foton, sepse edhe mua mund të ma nxjerrë një të tillë. Kur i nxorën foton e dytë nusës, i thanë që s'kemi mbaruar akoma. Debate kemi bërë për kur se kam dhunuar. Kur u përmend në spital, i thash pse e bërë këtë veprim. Tha kam qenë shumë e mërzitur. Një natë më parë diskutova me nusën që do të iki në Greqi. Do bëj një prokur për fëmijet që ti marrësh. Kudo që të dalësh në pazar apo diku tjetër, shoqërohu me një fëmijë jo vetëm. Për sa kohë ende fotot e tua janë në TikTok, që askush të mos flas. Pas kësaj, ajo u nxe dhe në mëngjes ndodhi ajo që ndodhi. Kështu është shprehur përpara gjykatës 45 vjeçari nga Sukthi, i arrestuar pas vdekjes së bashkëshortes së tij Bedrie Loka. Xhema Loka mohon akuzën e ngritur nga prokurori për shkaktim të vetvrasjes dhe armbajtje pa leje, duke këmbgulur se shkak ka qenë një foto me etiketime ofenduese e publikuar në rrjetet sociale në emër të bashkëshortes së tij. Nga ana tjetër, organi i akuzës ka kërkuar masën arrest me burg, duke u mbështetur në dëshmitë e fëmijëve dhe vëllezërve, të cilët kanë deklaruar se konfliktet kanë qenë të vazhdueshme dhe kanë degeneruar në dhunë nga ana e Xhema Lokës. Prokuroria në të njëjtën kohë ka sjellë vëmendje që Bedrie Loka i kishte gjetur bashkëshortit disa letra me një shtetase franceze, duke bërë që konfliktet midis tyre të degradonin. Të pranishëm në seancë ishin edhe të afërm të Xhema Lokës, të cilët më herët janë shprehur se akuzat ndaj tij janë të pavërteta dhe fëmijëve i është ushtruar presion për deklarimet e dhëna. Fali, nuk i kërkem dëgëri, se ki Xhema që këtu. Ja fali, nuk i kërkem dëgëri, s'ka gjë janë për tal. Ani lekt ja fali. Ani lekt, për lekt si ka kërkuar dëgëri. Po dinja se shej Bedrie Bushi ka fjet në shpinë të lekut djalit tim. Asnjë gjë s'ka ndodhur. Shkaku i TikTokut që si kanë rrav vëllezërit për mrapa, si kanë shku motrës vet për mrapa. Nuk i kanë shku, për mrapa që t'i shkojnë vëllezërit tim edhe motrës të vet. Kanë pas marrëdhënien, e kanë pas shumë të mirë. Kalamat janë kërcënuar nga daja e atyre. Mahmut Bushi quhet ai. Nga daja e atyre. Mahmut Bushi në komisariat kam qenë unë personalisht si kam shku me fëmijë. Xhema Loka u arrestua të shtunën pas hetimeve të para, në ndyshimin se i ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes dhe në më shumë se një rast e ka kërcënuar me vdekje dhe në prani të fëmijëve. Xhema Loka u arrestua të shtunën pas hetimeve të para, në ndyshimin se i ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes dhe në më shumë se një rast e ka kërcënuar me vdekje dhe në prani të fëmijëve, siç shihet edhe në këtë video të siguruar nga MSN.